Me numër 8 Edgar Garibay, qendra meksikane reprezentant. Palestrën Karagash Los Angeles. Është interesant të themi Dardan Berisha deporton atje për te Garibay, asiston për te. Në mesatare për 22 pikëve. Garibay 4 pikët e tij në start. Dardani atje, faje ndihmona, opa! Dhe Prishtina, 4 faula, 3 nga ta i shkaktoj Doni, Poloshka, Garibay tenton për 2 pik, i paga buëshëm në tor. I fundit me top luajti faje, i tentoj Poloshka tja vjet topin, por pa sukses Fernandez. Tenton atje. Garibay nga mrapa, ja vjet topin Fajez, Dardan Berisha, Kenny Brownit i kryon hapsin mirë, po Kenny Brown e këthen të Klejsoni, nga këndi për 3 pik, s'ka, por Fajez lufton e kap të top. Kenny Brown edhe njerë për 2 pik, s'ka. 8 pik të ti, Kenny Brown atje, blokohet nga Garibay, sonte qendra. Gjysmën e 16 pikve të PS i ka realizuar Garibay, opala! Asistim i Dardan Berishës për Edgar Garibayn, i cilje shmonton atje koshin për 18. Fernandez, Garibay kthehet në loj qendra. Figura kryesore së bashku me da opta, sa posa hyre në lojnë me... Nga Meksiko, Lekë Andrejaj, juan me Garibay, sa bukur atje. Sekunda, dere në fund të pjesës së par, Fernandez, de Schomburg, mirë po bloki miri Garibay, për Fernandezin. Edhe 4 sekunda, Kenny Brown, lanson atje, faje, fundore të i bashkon, faje, bukur atje, bën blok, dhe përton atje, mirë po... Fernandez, për Schomburg është pran ti, Garibay dhe Faje. Ufa! Vonota, kush do t'i bashkohet Trepçës në gjysmë final? Edgar Garibay, me vërtet. Por, Edgar Garibay e ti, ne reguloj snajperin dhe qëlloj me 2 treshe të shpejta. Euroligës apo të Evropës, Dardani dhe Jani. Edgar Garibay atje, e bën punën e ti për sëri, shkoku s'kishte mund të bëj regjin. Dardan Berisha i vetëmuar. Bukur e bëri këte, por nuk realizoj. Opa, Garibay. Faje kthehet në loj. Shpejt. Në një finish dramatik. Lekë Andrejaj për Garibay, një cilis që doj treshe. Dardan luftoj shumë nër kosha. 13 kërcime, 5 prej tyre në sun pëtit në mbrojtje. Tyron, një seri prej 8-0 e pejanve. Tyron White për 3 pik. Një nanën tjetër, Tyron White. Fernandez është këthyr në lojnë. Garibay. Dëntimi Garibay për 3 pik. Garibay, i cili e rikëthen plus 15-shin.